Shumë nxënës në qytetin e Shkodrës ditën e parë të shkollës e kanë kaluar në rall, pranë pikave të shitjeve të teksteve shkollore, pasi ende nuk kanë arritur të pajisen përfundimisht me libra. Qytetarët dhe nxënësit që presin në rall shprehen të revoltuar me situatën e krijuar. Ata thonë se kemi me ditë të tëra që vijojmë të presim për të pajisur me libra, por kjo gjë nuk është bërë mundur nga mungesa e shërbimit si dhe nga rallet e gjata. Nuk e kuptoj pse rrin rrall, sepse vetë bojnë atë gjurulldin, ja s'kina libra, ja s'koj libra, pa libra, kur t'merën, t'merën. Fajt i kashteti, si koj njerëzit që rrinë e hupinore, në punës e ditës e ati në rrinë me kaj ja, fëtë ba nëjna nërvozohen, po normal se nërvozohen, po avash, avash, sot i marri nesër, mas nesit. Ta pa shkaj, se ala s'kam shku. Se nuk i shkuar? Se kina mas dite. I pa isur me libra ti? Ala, kina, ala s'kina marr italishten. Se s'kam libra. Ke shku që nuk i libra? A ke ardhe dit tjetë për të marrë libra, ta vetëm sot? Edhe 4 dit. Edhe s'ke mujtë për të pajisur në libra? S'ka mujtë, jo shumë. Po jam të 5 dit marrë. Pa libra, po nuk i qenjë fmi në shkollë pa libra, pa i marrë. A vëllën? Të 5 dit shkaj veshët is, shikja i Shkodrën, orën e Shkodrës, sahatin e Shkodrës, si me marrë librat. Janë të shë një javë njerëzit në rollë, nuk i kena lënë, në, por i kanë lënë vetë se kanë ardhë furnizimet të vonë, edhe kjo është një tërp. Nisja vitit të ri shkollor duhet të jetë një fest, ku fëmijët gëzojnë, por ndryshe ndodhë në Shkoder, pasi nxënësit, dytyrohen të kalojnë ditën e parë të shkollës duke pritur në rallë për të pajisur me librat shkollor.